ما تجي منك مواقف تجرح الإحساس، أنا من غيرك أشكي له إذا صار الزمن قاسي. أمانة لا تخليني على همي أعد خطاي، أنا قلبي يعذبني. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله سبحانه وتعالى أفلن دروم وتمرتين ديهم دفاليا كركوين ndërsa salavatet dhe selamet tona ja përcjellim dashurit ton vulës pejgamberve Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dashur, Allahu subhanahu wa ta'ala dërgoj për umetin e pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam libër të shenjt që njerët bazohen edhe të orientohen me të, dhe dërgoj vullën e pejgamberve njeriun më të mirë, pejgamberin e fundit, njeriun më të zgjedhur, Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam. Dhe tha Allahu azza wa jall, lëkad kane lëkum fi rasulillahi uswatun hasana, ju keni te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shembullin më të mirë. Shembullin më i mirë për musliman kush është? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse njeriu don të jetë i shpëtuar në dunja dhe në ahiret, duhet shkon në rrugës dhe hapave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në çfarë aspekti duhet ta pasojmë pejgamberin Allahut? Duhet ta pasojmë çështjet namazit, duhet ta pasojmë çështjet agjërimit, zekatit edhe haxhit, edhe me mjaftu me kaq? Jo. Duhet ta pasojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në çdo aspekt. Ai është shembull për neve në çdo aspekt. Dhe njeriu duhet të jetë i kujdesshëm në disa çështje të rëndësishme që njerëzit ja kthejnë shpinën pasimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe arrin fundin e hidhur ku Allah nuk është i kënaqur. Ne duhet të pasojmë pejgamberin Allahu edhe në shtëpit tona, edhe në familjet tona, edhe me bashortet tona, edhe me fëmijët tanë, në çdo aspekt ta kemi shembull pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse e kemi shembull, jeta jonë do të jetë e lumtur në dynja dhe shpërbimin e fitojmë në ahiret. Po për fat keq, kur musliman ja kanë kthy shpinën pasimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kanë pasu modat e huaja të perëndimit në për shtëpit e tyre, e sheh që në për shumë familje muslimanëve nuk ka rasti. Në për shumë shtëpit muslimanëve nuk ka lumturi. Në për shumë bashkët musliman nuk ka harmoni. Ku është problemi? Ku është defekti? Defekti është mos pasimin e rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku është zgjidhja? Zgjidhja është në pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi Allah na ka treguar si duhet të jetë burri musliman,
si do tjetë bashkëshorti musliman dhe si do tjetë bashkëshortja muslimane. Për të dytë, na ka mësu pejgamberi sallallahu alejhi vesellem dhe ka tregu kush është burri më i mirë. A cili është burri më i mirë? Edhe cila është gruaja më e mirë? Për të dytë na ka tregu pejgamberi sallallahu alejhi vesellem dhe ka thonë khairukum li ehlihi wa ana khairukum li ehli. Ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, më i miri për jush, më i miri për juve është ai që është më i mirë me familjen e tij. A me bashortën e tij, ka thonë dhe unë jam më i miri me bashortën me familjen time. Pse? Ka thonë disa prej dietarëve, ti është lejt më faqit i mirë kur jenë mesin e njerëzve. A kur jenë mesin e gjematit, kur jenë mesin e popullit, është lejt më faqit i mirë. Pse? Ka momentet shkurta. Ndërsa me bashortën i vazhdimisht, atjene se je i mirë, ti je më i mirë i prej tjerëve. A kjo është burri më i mirë. Dhe kjo ka qenë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. Burri më i mirë. Dhe njeriu më i mirë dhe më i zgjedhur. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, i cili ishte i martuar me shumë gra, jo me një grua, me shumë gra, dhe me gjitha ato gra, ki ishte mundësi të sjellën ashtu si Allah është i kënaqur. Pa ju po zullon asnjënës prej tyre. A kjo është shembulli jonë. Për gjitha kishte kohë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. Bila Aisha radiallahu anha në një transmitim, filloj t'i të regon për 11 gra që kanë të regu në kohën e gjahiljeti. A kështu ka qenë burri im, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem e dëgjonte. Tjetër amandi ka thonë kështu ka qenë burri im, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem i cili kishte dertin e kretë umetit. Kishte kohë me në bubë bashkëshortën e vetë. A me i dëgju fjallë të sa, me po sa për pak me të. Dhe i në fund, tha buri i fundin ka qenë buri i gruas e cilë është qujtë unë muzera. është qenë shumë mirë me bashkëshortën e të ti, tha pejgamberi sallallahu alejhi vesellem moj Aisha, edhe unë jam ndaj teje, si e buzerin dhe unë muzerin. Kishte kohë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem për gjitha dhe kishte sabër. Kishte sabër në grave. Edhe Aisha radiallahu anha, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ishte me dikan prej sahabëve. Dhe kur e dëgjoi që po flet për Hatixhen, xhelozoi Aisha. Dhe e hudhi sahabin, atanirin dhe u thy. Çka boni pejgamberi sallallahu alejhi vesellem? Çka kishin bërë na? A me në ndonë të jemi, qëka kishin bo? Tha pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, gharat ummukum gjelozojnë në anë ju. A së është problem, ka gjelozu pak, hajdi shala dhe kaq, dhe e qëtësoj gjendjes. Kështu ka qenë pejgamberi Allah, kështu një burë shkoj të mangu të omeri, se bashkëshortja nuk për dhe gjënë, kur shkoj e dhe gjëj bashkëshortja në omeri duke për ti. Kur dorë omeri, tha subhanallah, e mora përgjigje, tha u në se kja arë, tha ka arë mu anku se gruje e në ndë njëherë e ngritë zoni. Tha u meri dhe dhe Allah u anhu, ajo e përgatit u shqimin, ajo i lam të ishar, ajo e pastra shtëpin, ajo i ban krik pun, ndë njëherë edhe nëse nervozohet nuk prish pun. A dhe shtu e ka zirë problemin, po shta e në qimë kështu, jo? A pejgamberi sallallahu alejhi vesellem na ka treguar edhe anën tjetër, si do të qenë gruaja e mirë dhe kush është cila është gruaja më e mirë. A pejgamberi sallallahu alejhi vesellem që ka përshkruajtur në një hadith gruan më të mirë në dynjë me tri fjalë. Kretë dynjaja më umlet me e përshkrujt grunë më të mirë s'ka mundësi me e përshkrujt me tri fjalë. Tha pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, grua e mirë është ajo e cila kur e shikon, të gëzon. A kur e këshyrë ti, ajo nuk të rime qere, nuk të rime nervos. A kur e shikon, të gëzon. Ta ban qefi. Kur e urdhëron, të ngon. Kur i thu, bani këtë pun, s'ta prish. Shko kryja pun, të ngon. Kur e urdhëron, të ngon. Dhe kur e men vetë në shtëpi, a e kelon vetë në shpia, ta unë nderin edhe pasurin.
Ati e kena në shpi, nuk e ki gajnë e qka mundet me bajo. Pse? Se e zi që ajo ka frikë Allahs. Kjo e gruja me mirë. Kur e shikon, të gëzon. Kur e urdhëron, të ngon. Kur e lënë vetë në shpi, ti e i qe. Zemrën e ki rahat, edhe nuk e ki gajnë e qka mundet ajo me bajo. Sa ajo grua që ka frikë Allah subhanu wa ta'ala. E grua e si duhet t'jenë dhe burit saj. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si kur Allah kishë urdhru, dikujt miran sejde, dhe kishte urdhru gruja miran sejde burit saj. Po s'ka miran sejde as kujt, pos Allah. A buri ka të shumë problem me e respektu bashortja muslimanit. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër e përgëzon gruan muslimane në xhennet nëse i kryen disa obligime. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përgëzon me atë shkallë që e ka përgëzuar Abu Bekri radhiyallahu anhu. A von gruaja muslimane të arrijë këtë shkallë? Dëgjoj çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sa pejgamberi Allahu ka për njerëzve që do të hynë gjennet kadire e namazit. Ka për atyre që do të hynë gjennet kadire e jënë dire e gjërimit. Tha ka për atyre që do të hynë gjennet kadire e sadakas. Ka për atyre që do të hynë gjennet kadire e gjihadit e kështu më ra. Tha Abu Bakri radiallahu anhu, ja Rasulallah, a ka dikush që do të hynë gjennet ka gjitha dy? A kur mrije me hynë gjennet, me ju qenë të dy të gjennetit. A ka dikush kështu? A dera namazit e hapur, dera gjerimit e hapur, dera zekatit sa të pas që, kre dy që. A ka kështu? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po Abu Bekër, edhe shpresoj ti të jesh prej tyre. Abu Bekri kur mrije, qene krejt dyrt. A kjo ka qene Abu Bekri dhe Allahu anhu. Të njëjtë në kohë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, ajo grua, e cila e farë namazin, e agjeron Ramazanin, e ruan derin, e respekton burin, i thot në heret, hinë gjennet, ka cila derë dush. Deri me shka, po, me qfar obligime, me kaq obligime leta, a do me fitu gjenitin Allah, a ka më shumë se gjenitin Allah, s'ka më shumë, qka për të vebo, me e farë namazin, me a gjeru Ramazanin, me e rrën derin dhe me respektu burin. Gjenitin Allah, shpërbimi Allah, mirësia Allah, kjo të jenë të mira të Allah me cilat ka përgzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po e kundër ta, nëse ndodhe kundër ta, atër është rrezik i madh. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e parë gjehenemin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka parë gjehenemin. Dhe tha, e parë që shumica e banorëve të gjehenemin ishin gra. Tha, pse ja Rasulullah, pse gratë mësë shumë të me qenë gjenëm, shumica e gjenëm nime, gratë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ato i kanë dy cilësi. Allah i rujtë motrat muslimane, gratë muslimane për këtyre cilësive. Me qenë banorë të gjenëmi, tha i kanë dy cilësi. E para, e shtenë malkimin. A e malkoj filanin, malko filanin, malko filanin, nuk guxon muslimanja me i malku fjerën. Dhe e dita, tha i bëjmë kufër burit. Jo i bëjmë kufër Allahu, i bëjmë kufër burit. Tha qka është mi i bëjmë kufër burit? Tha buri a banë ku me ditë sa të mira. A vazhdimisht mundot mi i bëjmë të mira. Mi ditë ja prish pa qefin, thot, mara e të minë ke hajron kanë, kur për te e një të mirë se kanë to. Kjo nuk do së cilësie muslimanës. Muslimanës do tjetë e kujdesh me për i kësaj cilësie. Mi muhut minat e burit, është rezik. Për në këtë dunja, jo, është rezik, kërë maj madhë për në këtë.
Ve o parfümden bir miras, mi halifes Müslüman ve itili çok me'mun. Me'muni iş halife-i Müslüman ve peronderiye mava ve Müslüman ve küretar halife me'muni. Ve një dit për dit për gruaja me'muni, tha o me'mun, e kam një dëshir, du me nga plëcu një qef, tha halife ja urdra, a halife, qka dush, s'ka problem. Tha i kam pa grat tjera duke me vru, duke punu në përhara në përloq, dua edhe unë më uposi ato. A pse grat, a ke pa grat, kur shken dikun misafir, të shpia i pa krit mira, shkon dikun misafir, shen diqka, kur kthejt shpicaj, thot a i kam pa, a i kishin blej një pejt dhe kështu, a i kishin blej një tepik kështu, me pa që farë mësteri kishin blej, me pa atë, Filon buçalda, krik mira ti fa. Ajo grua e halifes, krik mira. Sa grot tjera po dalin, po punen në përara, edhe unë du me dal me punu. Hajr i shalva halifja, jo si grot tjera, ja caktoj tokën dhe i urdhëroj shërbetorët me i qip dhe të misk, me parfem me bo loqin, dhe edhe misk mu bo loq prej misku. A ke po loq prej misku ndo njerë, a me metra komplet loq prej misku, pse gruja e halifes. E pastaj doli gruja me munit në përloq me punun të ara me erit miskus. Kalun 2-3 javë, kalen një kohë dhe i doli qefi. Edhe u kry, dhe mas një kohë me muni ja prishi pak qefin. Tha o me mund, po si se pash prej teje asë një të mirë. A kur prej teje një të mirë se pash? Tha me mundi, a ma harrove edhe ditën e loqit. A edhe qatë loqit që të abonë prej misku, edhe atë ma harrove. A ka prej grave që ti mundosh maksimum, mi do krik mira. Edhe atë ditën e loqit, edhe atë të harrosh. E kërë nuk është cilësi e muslimanës mirë, e muslimanës devotshme. Lusim Allah subhanu wa ta'ala që të nabanë Allah për atyre që e pasojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në çdo aspekt. Nabanë për atyre që sjellemi mirë mbi familjeve tona. Allah t'i banë familje tona që sjellen mirë mbi neve. Allah gjithë së bashku të na takon në xhenetin e tij. Walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanak allahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك.